janë të cilët nuk e duan dhe e kanë provuar jogën, por nuk është dashuria e tyre aq e madhe sa ç'është e ergestës. Është normale sepse yoga do vullnet dhe të ndryshosh komplet mentalitetin. Dhe nuk është e thjeshtë. Duhet një disiplinë e parë punë. Kur kam filluar jogën në rastësisht në 2005, në majtë të 2005, shoqërova një shoqen time në një klasë joge, dhe aty mu duken të gjitha këto pozicionet që praktikuam, sikur më ktheu fëmi. Më kujtoj se të gjitha ato lojrat që bënim kur ishim fëmi, bëndot këta, dhe u knaqa, dola i knaqur. Dhe pasaj aty fillova po kërkoja më shumë informacione për jogën, zbulova që duhesh praktikuar çdo ditë. Aty me njërë dërzova. Edhe pse mësusja se vazhdova kursin, në thoshte që duhet praktikoni, aq më mërzita mësusja sa që do isha dorë nga yoga. E lash një muaj, e ndjeva efektin që më kishte dhënë yoga, në momentin që e kisha lënë dhe nuk e ndjeja më në trup ato përmirësime. Pra ndjeve një lloj mungese, le të themi, pas shkëputjes që bëre. Po, një mungese pa parë dhe u riktheva. Të vërtetën, po e them troç, unë kam qenë një kokër dështaku. Dështaku, çfarë aspekti Dorian e thua? Në të gjitha. Do të thënë mentalitet të gabuar, kisha vese, isha nuk bëja shumë aktivitet fizik. Në të gjitha forma. Mund të ndajmë diçka më shumë? I bën të gjërat për gjysmë, në fakt. Po, i lija gjërat për gjysmë. Nuk më interesonte asgjë. Nuk punoje? Po tani punoja, se jetoja në Milano, normal që kishe shpenzime do punoje. Po, shoqëria nuk ishte ajo që duhej, jeta ime nuk shkonte në drejtimin që doja, dhe yoga filloi të më çonte në drejtimin e duhur, të jam të vërtetë. Si ndodhi që yoga të ndihmoi për të ndryshuar kështu kahun e jetës, për të bërë një kthes 360 gradë? Gjë e parë, fillova të ndryshoja shoqëri. Dhe pushimet nuk i kaloja me më shokët e mi në Spanjë ose në Amsterdam, po i kaloja në retrite me shokët e mi të yogës, ku plite për yoga, bëj meditimë, praktikoja yoga çdo ditë, fillova të haja sipas këshillave të yogës dhe me kalimin e kohës edhe ndryshova dhe punë, gjithçka u transformua. Se ne e bën dot një krahasim të ditës tënde para yogës dhe pas yogës, do të thonë nga zgjimi dhe deri në përfundim të mbrëmjes kur flegjum. Okej. Atë para jogës e lëmë. Tani, dita ime, se atë të thashon në fillim, që yoga, ato ushtrimet që neve shikojmë, pozicionet, janë një teta jogës. Yoga është me të vërtet një stil jetese. Pra ndaj këtu, gjysma e njerëzve do mërziteshin. Do ikni në dorë. Unë zjojmë në orën 4:25. Bëj dushin e ftohtë. Me njerë meditim, gjusëmore, të pakten. Pasaj bej gjusëmore pozicione. Pasaj bej një mëngjes të letë, sepse do bej një vrap të letë ose ekspozimi trupit në djelë, do bej disa teknika frimarje dhe vajti ora në endë, unë kam bërë gjitha këto. Pasaj, tani, puna ime është mësim dhënia jogës. Kam të pakten 4 klasa në ditë. Them në shpi, nuk ka darkë se kemi meditimin. Do meditojnë gjusëmore, do flej gjumëset nesmen, do zgjohem në orën 4:25. Kështu që jetë më mirushme se kjo. Po, ndihem mirë. Jam më i vëmendshëm, kam energji, jam gjithmoni qetë, jo, po, në tenë, kam një balans në emocione. Kjo është nga benefitet e jogës.